Katedralja Shënshtjef në Shkodër, mbrëmjen e së hënës, ka përkujtuar 50 vjetorin e mbylljes së kulteve fetare, kjo me urdhër të Partisë së Punës. Në liturgjinë e udhës së kryqit, besimtarët kujtuan në lutje sakrificat e martirëve për të ruajtur besimin. Mesha e shenjtë u kremtua nga Monsinjor Angelo Masafra, i cili u bëri thirrje besimtarëve që të përballojnë sfidat që ofron shoqëria moderne, duke i kushtuar më shumë kohë Zotit. Të jemi ne të parët që drejtojmë duart tona dhe zemrat tona nga Krishti për të lejuar që ai të na shpëtojë, ta bëjmë Ungjillin atë armë jo të përgjakshme, por të fuqishme, që na lejon ende ta lexojmë realitetin e kohës sonë, të dallojmë të mirën prej së keqes dhe të bëjmë zgjedhjet e duhura që orientojnë jetën e secilit besimtar dhe të bashkësive tona të krishtera. Po, bota ka nevoj vetëm që të shofën në vetë vetën atë mirësi me të cilën e ka pajisur krijuesi. Por ne ujtet dikush që t'ja bëjt të ditur, vetëm kështu do të bajmë që mira të dalë në pa, të përballojmë sfidat që na paraqet të kjo shoqëri. 50 vite më parë u vendos që kultet fetare nuk duhet të ekzistonin dhe i vetmi entitet ku duhet besohe ishte partia. Në këtë 50 vjetor të trisht të shpalljes së Shqipërisë, shteti i parë ateist në këtë moment lutje dhe pendese, në shtarët i bën thirrje brezave të rinj dhe atyre që do të vinë pas, se kemi kaluar një kalvar vuajtjesh dhe persekutimesh që sot pas 50 vitesh dhe 27 vitesh liri, jemi të mbuluar akoma nga pluhuri i aresës, sikur nuk ka ndodhur asgjë.